14 Marsi është dita simbole e shëtërimit të ditës së verës. Plezhët e plagat e Shqipërisë mesme, traditën e kësaj feste, e mbrojnë si një gjë të çmuar, pajisa dhe burrat dhe gratë dhe tashmë dhe tritë të rejat, duke dhënë kësaj feste pagane një dimension vërtet popullor, siç edhe njihet ajo në origjinën e saj. Sipas historiografëve, kremtimi i festës së ditës së verës shqiptare e ka zërafillën në krahinë e Qermenikës. Shumë shekuj më parë, gjatë periudhës së Ilirisë antike, në këtë krahinë ka qenë tempulli i Dianës së Kandaveve, perëndeshë pjellorisë, të pyjeve dhe gjutisë. Çdo fillim viti pas ikjes së dimrit të ftohtë dhe ardhjes së stinës së ngrohtë të pranverës, banorët e Kandavisë, krahinës së lashtë të Qermenikës, i kushtonin një festë syneshës tyre, e cila ishte festa e lulëzimit natyrës, që e kishin quajtur dita verës. Kjo festë që ngjitet në formimin dhe ritualin, mitin dhe realitetin, ka ardhur deri në ditët tona në formën e saj të zënafillës. Ajo është ndër të rrallat festa pagane popullore ndër popujt evropian, e cila është festuar si e tillë. Një peshë të madhe në këtë festë kanë zënë ndërkohë edhe Elbasani, por në Durrës një degë shoqatës Qermenika 2017 ka organizuar dhe dërguar në këtë festë sot në Qermenik, ku festohet çdo vit në Funarës dita verës për të gjithë krahinën. Nga ky qytet, kreu i kësaj dege Rushdi Murtini ka bërë me dije se në këtë festë kanë shkuar mbi 300 banorë nga Durrësi, me origjinë nga Qermenika por dhe të tjerë.